Qesja e rërës dhe sharjet e kolegut. Kur bëhesha gati për të filluar shkollën për herë të parë, e kisha me shumë gëzim. Kisha bërë gati çantën, veshjen e shkollës, mjetet, librat dhe fletoret. Po për fatin tim të keq, që ditën e parë të shkollës, ndodhi një zëng me një nga nxënësit e klasës. Ai u ngrit dhe më bombardoi me një lumë sharjesh e ofendimesh. Unë që nuk isha mësuar me kësi fjalori, mbeta pa fjalë dhe nuk dija ç'të bëj. Ndjeva se më ishte bërë padrejtësi, prandaj dhe shpërtheva në të qara. U ktheva në shtëpi edhe i thash Timeti, baba, më shau, edhe nuk i ktheva përgjigje. Duhet ja kisha kthyer me të njëjtën monedh, ta kisha sharë edhe unë. I madh më mori dhe të dy vajtëm te klubi sportiv, i cili gjendet përbri shtëpisë tonë. Muri rrethues i klubit ishte i lartë. Atje, babai më dha një qese me rërë, edhe më tha, unë do të dalë në anën tjetër të murit. Kur të mbërri atje, do të thërras edhe ti do e hedhësh këtë qesen me rërë në drejtimin tim. Ai u largua dhe kur doli në anën tjetër të murit, më thirri që ti hedhë qesen. Unë mundova me sa fuqi kisha që ta ngre sa më lartë qesen, që ta kapërcej murin e lartë. Por, qesja, sa nga pesha e rërës dhe sa nga forca ime, u grise dhe gjithë rëra mu derdh mua sipër. Babai e dëgjoi çfarë ndodhi dhe ja beu aty me një herë. Ai më buzqeshi edhe më tha, o birë, qesja e rërës është si të sharat edhe ofendimet e shokut tëndë. Ti ke të drejtë t'ja kthesh me të njëjta sharje, por dije se ai që shani bën keq vetes së tij në radhë të parë. Ai ndot veten dhe jo tjetrin. Sa kaq, ai që shahet mbetet i pastër, përderisa nuk ja ka kthyer me të njëjta sharje. Ishe ti që u bëre pis me rërë, edhe jo unë. Që atë ditë, sa herë që më shante dikush, i buzqeshja dhe e shija teksa ndoste veten e vet me qesën e rërës. Sa kaq unë qëndroja i pastër, ështëu arrita të shmang shumë ngjarje të sikletshme edhe të vështira. Që atëherë, sa herë që arrija ta mposhtë veten, lutesha për babam tim, i cili e ruajti gjuhën edhe zemrën time nga ndotja, fal këtij ushtrimi, domethënës.